Qytetar, jam këtu mbi një muaj pas përjashtimit të kërkuar nga Ottarand Balla, se fola për një çështje. Fola për rjollin, dhe aty ku e lash, aty po rifilloj prap në fakt, te rjolli. U përjashtova nga ky kuvend sepse guxova që të mbaj anën e qytetarëve, që të flisja për ta, për rallin e tyre, se si po dhunohen, se si po ju rëmbet prona. Por nëse ka një rast që shpjegon në mënyrë kuptim plot se si kjo klasë politike ju ka marrë shpirtin qytetarëve shqiptar, është rasti i rjollit. Para një viti, qytetarët shqiptar votuan, dhe po ta hapësh kutin në rjoll, 94% e votuesve ka votuar për partitë e vjetra politike. Ka votuar për Partinë Socialiste, ka votuar për Partinë Demokratike, keni marrë vota ata Holland. Ata 83 deputet që me cilën mburesh ti, janë 83, ose mirë 86 të themi, edhe fal votës së banorëve të rjollit, që sot më protestojnë. 94% kanë votuar për partitë e vjetra. Dhe ku janë partitë e vjetra sot? Në përplasjen midis banorëve që pretendojnë që një oligark, që është ushtari juaj, si pas Belinda Ballukut, Bashki Mulaj, bashkë me ish drejtorin e hipotekës, ju ka vjedhur pronën, me kë janë, pse s'flasin, ose nuk flasin, ose i quajnë mashtrusa. Sa po e përmendi Ottarand Balla, se a tha Edi Rama, imagjinoni se ku kanë arritur. Një fshatit të tërë, banorëve të një fshatit të tërë, pasi ju kanë marrë votën, ju thonë, ju jeni mashtrusa. Po mashtroni Bashki Mulajin. E di Edi Rama, se Edi Rama ka folur me Bashki Mulajin, dhe Bashki Mulaj ka thënë, mos e vri mendjen se janë ata mashtrusa. Kanë mashtruar, kanë falsifikuar letrat. Kjo është ajo që po ndodh në rjoll. Ju keni marrë votën dhe tani po i shkelni me këmbë. Kush është mashtrues, Ottarand Balla? Kush? Luçana është mashtruese? Që u detyrua, kishte ikur në Itali, kishte emigruar në Itali, në varezet e Italisë, mase ke qenë edhe atje duke u marrë votat atyre, Ottarand. Dhe u kthye sepse po i rëmbejnë pronën, bashkë me djalin e vet. Kjo po mashtron? Kjo Luçana me djalin e vet po i bie në qafë Bashki Mulajt, Ottarand, ushtarit tuaj? Apo është ky djali këtu, 17 vjeçari që u dhunua, nga bandit me kapuç të dërguar aty nga oligarku, në sytë e policisë. Ky ka falsifikuar letrat, Ottarand? Ky ka rënë në qafë ushtarit tuaj, Bashki Mulajt? Apo është kjo nëna tjetër, që ishte në komisariat dhe vajza e pret jashtë? Kjo ka falsifikuar, Ottarand? Kjo i ka rënë në qafë ushtarit tuaj, ati të cilit ju i keni bërë nder, duke i dhënë një tender për 1.3 miliardë euro? Kjo është tallje, Ottarand, sepse kështu jeni mësuar. Kjo që po ndodh në rjoll në fakt është e njëjta gjë që ka ndodhur në gjithë Shqipërinë. Në këto 35 vjet, ju keni marrë votën, i keni shkelur me këmbë, i keni marrë votën prap, i keni shkelur me këmbë prap, dhe i keni marrë votën prap. Këtë keni bërë 35 vjet. Po nuk është e lehtë në fakt ta bësh një gjë të tillë. Do një sistem të përkryer dhe roli oligarkut në këtë mes është shumë i rëndësishëm. Sepse nëpërmjet oligarkut, Ottarand, keni vjedhur, e thot Belinda Balluku në përgjim, Bashki Mulajt, i kemi bërë tenderin, i kemi bërë nderin e jetës, i kemi dhënë një tender për 1.3 miliardë euro. Tani është ushtari ynë, pa i është një prej tyre. Me atë keni ndarë lekët, me
oligarkun tuaj bëni propagandë, sepse Bashki Mulaj ka dhe një televizion Taulant, tek i cili ti shkon dhe bën ligjin. Nuk shkon ti Taulant, vetëm të tjerët. Je zën me oligarkun Ulaj. Ti shkon ku duash në fakt, s'ke nevojë të shkosh. Ti e ke në kontroll, është ushtari yt Taulant, tani s'ke nevojë të shkosh, është ushtari yt, e thot Belinda Balluku. Po oligarkun ju e përdorni edhe për të blerë edhe opozitën nëse duhet. Sepse ai prandaj është ushtari juaj. Ju prandaj e keni dhënë ato lek. Por tani ushtarin tuaj po e përdorni për të kërcënuar edhe përfaqësuesit e opozitës që guxojnë në këtë parlament të flasin për rjollin, të flasin për ushtarin tuaj. Imagjinoni se ku ka arritur. Pasi më përjashtove nga ky parlament, sepse fola për rjollin dhe për Bashkimulajn, tani ushtarit tuaj i keni thënë që të mbëj një padi. Të më bëj një padi dhe për shpifje, se deri dje padit i bënit ju. Tani i bëni padit dhe donit na trëmni dhe na kërcënoni nëpërmjet oligarkëve tuaj. Imagjinoni, po të kishte zgjedhur një oligark tjetër Taulant. Se njëri më të përlyer në korupcione nuk ka. E harrove tenderin e Unazës së Madhe Taulant se si u kapët bashkë me Bashkimulajn, duke vjedhur me një kompani offshore që mort 26 vjeçar dhe e shitët si një ndërtues të madh. Të kujtohet Taulant? Dhe o burra shpejt e shpejt fshet letrat? Do të kishte zgjedhur një tjetër Taulant. Jo atë. Nuk ka shans që jo ai, jo ti, Rama, kushdo, nuk ka shans të na mbyllin gojën Taulant. Haroje. Nuk ka shans. Jemi këtu për të qenë nga ana e qytetarëve, jo me oligarkët. Nuk ka rëndësi Taulant nëse kanë votuar për ty. Taulant, nëse ti shkel me këmbë, ne do jemi këtu dhe do ngrem zërin. Do sjellim këtu zërin e tyre Taulant, për të treguar se si po i shkel me këmbë, se si po anzin jetën. Dhe këtë do bëjmë pavarësisht përjashtimeve dhe kërcënimeve me padi. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Bardhi. Po, patjetër zoti Balla, meqense se pash të shtypur, po. Unë e kuptoj që ti Zoja kryetare. Zoti Shehaj, ju lutem qetësoni. Zoti Shehaj e mbarua fjalën tuaj, qetësoni. Kur fole Zoti Shehaj u drejt vëmendje, ju lutem. Kishte zhurmë në sallë? Kur fole, s'kishte zhurmë në sallë, durotesh. Ti je një person i dënuar me vendim për vjedhje të dhënash personale. Je i dënuar si person, je i dënuar për vjedhje të dhënash personale. Unë nuk e kam... Zoti Shehaj, ju lutem mos ndërhyni nga vendi. Zoti Shehaj nuk ju ndërhyni. Lutem se e mori. Zoti Shehaj, ju lutem, po ju bëj thirrje për herë të fundit. Ju lutem, kur folët ju 10 minuta nuk ndërhyri njëri. Të lutem respektoni rregulloren. Zoti Balla, vazhdon. Faleminderit. Unë nuk e njoh, nuk e kam mik. Jo se nuk e njoh, e di kush është biznesmeni Bashkimulaj. Është një biznesmen i djathtë. E ka nisur si gjithë shqiptarët në 91-shin biznesin e vetë, është i respektuar di, është një prej biznesmenëve më të mëdhenj në Shqipëri. E kam kritikuar nga kjo foltore kur kam pasur një rast të një investimi në zonën time zgjedhore që lidhej me një cilësi punimesh, di që ka ndërhyrë të riparoj problemet që kishte ai investim. Dhe nuk e kam kërkuar kur nuk ti kem ndërhyrë në njerë ti them të dalë në televizionin e ti e nga këta që u të shonë mesazhe pse s'më nxjerr mua, pse nxjerr atë, unë nuk bëj nga këto.
asun dhe asnjëri prej nesh. Dhe është mirë që ti që vjen vetë nga biznesi, dhe gjithë e dim se si ka ardhur tim politik, ta kam thënë, ti je i vetmi që ka ardhur në politik duke e bler vendin e deputetit. E ke bler, ja ku i ke dëshmitarët, i ke këtu. E ke bler. Edhe shpresoj që do ta bind një ditë Lulin që të bëhet i penduar dhe tregoj se sa i ke dhënë Lulit për të hyrë në parlament. Faleminderit.